Policia vendore e Shkodrës apelon për qytetarët për respektim e rigorozitet të protokolleve të sigurisë me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Policia ka zbritur në terren me disa grupe duke zhvilluar kontrole të ndryshme në subjekte dhe duke i këshilluar ata që të respektojnë protokollin e sigurisë, duke qenë se Shkodra është tashmë një prej qyteteve më problematike sa I përket përhapjes së koronavirusit. Po ashtu në njoftimin e saj policia e Shkodrës bën e ditur se ata që nuk do të zbatojnë protokollin e sigurisë, por edhe të infektuarit me COVID-19 që nuk respektojnë vetëizolimin, do të përballen me ndëshkimet që parashikon ligji, janë njoftimi I plotë I policisë së Shkodrës. Të nderuar qytetarë, duke marrë shkas nga numri në rritje I personave të infektuar nga virusi COVID-19, kërkojmë bashkëpunimin, mirëkuptimin dhe kontributin tuaj për parandalimin e përhapjes së këtij infeksioni. Respektoni protokollet e sigurisë për të mos rrezikuar shëndetin tuaj dhe të tjerëve, distancimin social, bëni kujdes në ceremonitë festive dhe ato mortore, duke mos u grumbulluar në mënyrë masive. Mos qëndroni grumbull në ambientet e brendshme të lokaleve, bareve, restoranteve, qendrave tregtare apo marketeve dhe mos pranoni shërbim klienti nga persona që nuk kanë vendosur maska mbrojtëse dhe dorezat. Shmangni grumbullimet në ambiente publike, pasi janë në kundërshtim me protokollet e sigurisë dhe janë rrezik potencial për të infektuar dhe përhapur COVID-19, cili do që është infektuar me COVID-19 të respektojë në mënyrë rigoroze vetë karantinimin, pasi policia disponon të gjitha listat e përditësuara me emrat e personave të infektuar dhe do vijojë ushtrimin e kontrolleve të pandërprerë për monitorimin e kësaj kategorie, duke marrë masa për cilin do që shkel këtë rregull, sipas sanksioneve ligjore në fuqi. Të nderuar qytetar, Drejtoria Vendore e Policisë Shkodër ju falenderon për mirëkuptimin dhe bashkëpunimin tuaj për ta kaluar së bashku këtë situatë të vështirë.